Jo, përshëndetje dhe mirë se vini te kjo video e re në të gjyqtorin supermarket. Qa kjo më, bro? A ishem, ja, shqipet e mija, në të lojën supermarket, të loja ma e pëlqyra. Sa kam prit se kish për shkosh virale, po nese. Që në këto kutia më? Ah, oh, kush kuti shenka. A e mani men videon e kaluar si pa të marri figure qashu të? O, plak, e në unë tharë se më ka hiku, shqipe, po. Shnosh, okej, ta vejmë këtu. Figure ku thunë ta vejmë, shqipe? Kena për ta ve. Jo, s'bën. Këtu kena për ta vu, direkt, shqipe. Pak manena. Okej, shqipe, si thuni ta lim këtu? Okej, yes. Shqipe, të ka koha me nxirr video me Grenin. S'di, ashtu e një orë dhe del. Dhe me tha një orë kështu. Okej, kena vetat. Ta pastrojna pak venë se s'mund e shofët me. Yes. Ne, oh, sa produkte ken dalë. Kësa herë do i runa lek, nuk do blema si zho se ken dalë produkte të reja shumë. Okej, t'i hedhim këto mitorina shpejt e shpejt. O, më leo mazit. Okej, të hedhim të. Okej, shqipe, ti pastrojmë si do shpejt e shpejt. Okej. Ah, shqipe, të na marrin pak si shumë kohë këto, po nese. Ti hedhim këto ke koshi. Pritin 2 sekonda, a? Edhe mund të prisin 2 sekonda se edhe një kam. A, edhe një kam, falni, a? Edhe një. Shqipe, maroj, më falni pra. Më falni bro, se duhet me pasi punëtorë kënena, po a duhet me shi nivelin alt. Okej, kam për t'i kthyer mbrapsht 38. Hajde, shqipe, 38. Okej, të shtim një 5, bon 3. Okej, edhe ky muskulozi, fortë, si ka si rock. Zombie. Okej, që vajza, 6.80. Okej, na dha pak shish. Në mas gjithë se t'japim pak shish. Endej, okej. Dy nervoz, se atyre. Ah. Punë e mirë. Tani janë nis dita re, ta bëjmë open. Direkt erdhi. O plak, o, po, blejmë pak shishe ujë gjona. Sa të blejmë një 3. Ad. Bye. O plak 3. Sa bëjmë 3? Të 4, në taman. Ah. A erdhën? Hello guys. It's my eyes. Vale. Hello guys, it's my eyes. My car. My eyes, my eyes. Hajde pak. Qa? Po, si sa bosh? Au, hu. Këtë gjana të bosh, o plak. Okej, këto të lejmë tu. Të rrisim ma për pak vlerë. Pa. Marrim këtë tjetër. Ai, shumë veta, ka më qenë nervoz. Ja, erdhi ky King Zimi, homa. Je prap me muzikë, ngeli me muzikë. Super pa. Okej, erdhen këto shishe të ujtit. T'ja rrisim max. Jo maksimum, po. Ajsh. 139, okej. Prap shishe të ujtit, tak, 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 tak. Pap ke koshi, edhe këto shishe të ujtit besoj janë. Shtu bune i sen çuna të se pash mirë. Po nëse të fali, se kjo s'bo gjë. Okej, kjo policia si ke bo nervoze s'pasa kështu si hanë shumë është. Okej, kjo e funit, dhe me thonë ne i pasëm llogarit fix për këto. Menova se ka naj një gabim. Okej, ky djali hiku. Wow, këto kafet shumë shtrejta. Kishin vlerën shumë të shtrejta kafet. Okej, t'ia rrisim pak kësajta. Okej, aj sa duhet maksimumi dhe. Si janë bukë shpije, do me thonë. Bukë shpije nga fab... Okej, që është kjo plak? Kills blocks? Anulo plak. Oh. Më falni për atë gjë, se pasin të më dalë shumë pa lidhje. Okej, më që vjen në aty nësë dole. Po këto Max, që e kënë Max Farm. E, police, e, police. Oh, na fali shumë për qësimin, ha me ti. 3, 40, okej, shqipe, marrë unë punë me këtë, bina. Na kena mësu lojë, se që s'kena nevojë se për kështu, veç për këto i kam të vështira, po nëse. Okej, super. Okej, më falni për atë gjënë, vetëm ajo ishte mu të pa. Parë. Erdhi kitë tulla. Është ka qenë kjo video, është për përfundoj bëni like e subscribe dhe bye bye.